Zonja dhe zotëri, përshëndetje dhe mirë se erdhët në edicionin qendror informativ për ditën e sotme drejt për drejt këtu në Channel One. Kuvendi i Shqipërisë ka nisur sot sesionin e ri parlamentar. Kryetarja e kuvendit, zonja Josefina Topalli, në nisje të seancës ka përshëndetur deputetet, ndërkohë që në fjalën e saj ka theksuar se kryefjala e agjendës parlamentare mbetet reforma. Topalli ka bërë apel opozitës të votojë ligjet që janë detyrimi i Brukselit për integrimin dhe në interes të gjithë shqiptarëve për bashkimin në familjen e madhe evropiane. Kuvendi i Shqipërisë rinisi punimet e sesionit të 7 të legjislaturës së 18. Në fjalën hapse, kryetaria e kuvendit Josefina Topalli theksoi se ky sesion është shumë i veçantë pasi do të shënojë dhe 100 vjetorin e pavarësisë, ndërsa u shpreh se kryefjala e këtij legjislacioni do të jetë reforma. Detyra jonë morale e politike ndaj bashkëqytetarëve tonë është plotësimi i këtyre kushteve. Për këtë ne duhet të jemi të bashkuar. Të bashkuar në veprim e jo vetëm në fjalë. Të bashkuar në votë, pa por e pa hile. Ne duhet të përmbushim detyrimet tona, ne duhet të votojmë. Kjo është në dorën tonë. Ne duhet të bëjmë një tjetër hap drejt Europës. Ne mundemi, ne duhet. Qoftë në shenjëndërimi e borgjit ndaj veprës Ismail Qemalit, Luigj Gurakuqit, Hasan Prishtinës e shumë të tjerë burrave të kuvendit të parë. Ndërkohë sfidat kryesore të këtij sesioni pritet të jenë heqja e imunitetit të zyrtarëve të lartë, riformatimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe vijimi i agjendës parlamentare me çështje të tjera të lëna në mes nga sesioni paraardhës, si projekt ligji për gjykatën e lartë dhe për afrimin e legjislacionit shqiptar me atë të Bashkimit Evropian. Ndërsa punimet në seancën e parë të këtij sesioni vunë pas qëndrimet radikale dhe premtojnë për një përplasje të fortë politike në sallën e kuvendit përgjatë vjeshtes. Kreu kuvendori i Partisë Socialiste, Gramoz Ruçi, kërkoi miratimin e paketës së propozuar të ndryshimeve kushtetuese së bashku me imunitetit, ndërsa homologu i tij Demokrat Astrid Patozi në kundërpërgjigje deklaroi se majoranca nuk do të votojë paketën e opozitës. Kreu i grupit kuvendor socialist Gramoz Ruçi në fjalën e tij hapse në Parlamentin e Shqipërisë nuk i ka kursyer kritikat ndaj majorancës, e cila sipas tij nuk është vërtet e shqetësuar për marrjen e statusit të vendit kandidat për në Bashkimin Evropian, por për të mbajtur pushtetin e saj sa më gjatë. Ai ka përmendur një sër reformash, të cilat janë pjesë e 12 rekomandimeve të lëna nga Bashkimi Evropian dhe që nuk janë realizuar nga qeveria aktuale. Ruçi i bëri thirrje majorancës që të votojnë amendamentet e propozuara nga opozita. Nëse keni vërtet hallin tek statusi dhe jo tek pajisimi i opozitës, përgjigjuni kërkesave të Bashkimit Evropian për 12 rekomandime. Kurse për sa i përket imunitetit, opozita nuk ka pasur dhe nuk ka asnjë dilemë. Vota jonë është pro. Për opozitën ky është një problem i mbyllur politikisht. Çdo gjë tjetër është një alibi. Çdo gjë tjetër është një varrëzi, jo vetëm politike, por edhe kushtetuese. E përsëris, që mbetet thjesht që të votohet, sa po të mbyllet procesi për debatin kushtetues lidhur me nismën tonë kushtetuese, për të votuar një dhe vetëm një projekt ligj për ndryshimet kushtetuese. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Astrid Patozi, akuzoi opozitën dhe liderin e saj për bllokim të reformave të rëndësishme për vendin, ndërkohë që deklaroi se majoranca nuk do të votojë paketën amendamentave për ndryshimet kushtetuese të propozuara nga Partia Socialiste. Nuk kemi asgjë për të fshehur, po ta themi që sot, se nuk kemi ndërmend të miratojmë paçavuret e depozituara. Por sigurisht ne do të respektojmë deri në fund të drejtën e opozitës për t'ia futur edhe kot. Edi Rama dhe grupi parlamentar i Partisë Socialiste e ka sjellë në kuvend thjesht dhe vetëm si një pretekst për të zvarritur votimin e kufizimit të imunitetit dhe reformat e tjera të integrimit. Më të ja i ftoi Partinë Socialiste të bashkunoj për të votuar heqjen e imunitetit më 6 tetor.
Presidenti i Republikës së Shqipërisë Bujar Nishani me rastin e çeljes së sesionit të 7 të legjislaturës të 18 të Kuvendit të Shqipërisë u ka dërguar një mesazh urimi deputetëve shqiptar. Në mesazhin e tij drejtuar ligjvënësve, kreu i shtetit, duke i uruar sukses për nisjen e punës, ka nënvizuar rëndësinë e sfidave për paraqitjen në këtë 100 vjetor të shtetit shqiptar. Me rastin e çeljes së sesionit të 7 të legjislaturës së 18, Presidenti i Republikës Bujar Nishani u ka dhënë një mesazh të qartë parlamentarëve duke kërkuar përgjegjësi politike mbi sfidat që kanë përballë. Vigjimi i angazhimeve të nisura nga të gjitha palët në ligjet e rëndësishme të lidhura me reformën në drejtësi dhe me jetën parlamentare do shënonte një kontribut të merituar për shtetin shqiptar. Ne kemi në dorë fatin tonë dhe duhet ta bëjmë gjithçka për të arritur këto standarde në një kohë sa më të shkurtër dhe të mundshme. Përvoja jonë në këto vite demokraci tregon se kemi ditur në çaste të rëndësishme të dialogojmë dhe gjejmë zgjidhje të arsyeshme për sfidat me të cilat jemi ndeshur. Unë jam shpresë plot se si përfaqësues të forcave politike, ju do të gjeni kurajën dhe mençurinë për të ngritur mbi interesat politike partijake dhe do të arrini konsensusin e nevojshëm për çështje me interes kombëtar dhe me interes të qytetarëve tan. Të nderuar deputet, konsensi i dëshiruar politik, dialogu, toleranca dhe bashkëpunimi i synuar do të japin rrugë një procesi normalizëdhor ku parashikohet të hyjë vendi ynë në vitin e ardhshëm. Në përfundim të këtij mesazhi, më lejoni edhe një herë t'ju shpreh urimet e mia më të sinqerta për mbarvajtjen e suksesshme të sesionit të ri parlamentar që ju sot po nisni dhe t'ju garantoj se tek institucioni i Presidentit të Republikës do të gjeni një partner të besueshëm të orientuar thellësisht te kushtetuta dhe ligji në realizimin e sfidave mjaft të rëndësishme në këtë 100 vjetor të pavarësisë. Kuvendi i Shqipërisë ka shpallur sot vendin vakante për kryetar të Komisionit të Qendror të Zgjedhjeve. Kështu, çdo shtetas shqiptar që plotson kushtet e mposhme ka të drejtën e aplikimit, moshë mbi 35 vjeç, arsim i lartë, përvojë profesionale për jo më pak se 10 vjet të punë, të paktën në një nga fushat e mposhme, e drejtë publike, administratë publike, administrime zgjedhjeve. Drejtuesi organizatave jo fitimprurëse të cilat kanë objekt të veprimtarisë së tyre, mbrojtjen dhe zhvillimin e lirive dhe të drejtave të njeriut, zhvillimin e zgjedhjeve demokratike apo politikat publike, të mos jeti dënuar penalisht, të mos ketë qenë antar i ndonjë partie politike në 5 vitet e fundit, të mos ketë qenë i zgjedhur deputeti kuvendit në 5 vitet e fundit, të mos ketë qenë pjesëtar në 5 vitet e fundit në policinë e shtetit, në forcat e armatosura dhe në shërbimin informativ shtetror, të mos jetë larguar nga administrata publike apo çdo funksion publik për shkelje të detyrës, sipas kuvendit, kërkesa duhet të paraqitet pranë sekretarisë së kuvendit të Shqipërisë. Në mbylljet e seancës së parë të këtij sesioni parlamentar u miratua edhe akti normativ që u jep fund zhurmave të forta në lokalet e natës. Kuvendi i Shqipërisë miratoi me 116 vota pro krijimin e task forces për zhurmat. Akti normativ për krijimin e task forces për marrjen e masave të menjëhershme ndaj subjekteve që gjenerojnë zhurmë tej normave të lejuara në qendrat urbane dhe zona turistike bregdetare u miratua nga Këshilli i Ministrave në fund të muajit korrik. Akti parashikon krahas masave për subjekte që shkelin orarin e lejuar, duke shkaktuar zhurmë në mjedis, edhe masa ndaj punonjësve publik përgjegjës për zbatimin e ligjit që e neglizhojnë atë. Ai përcakton shkarkime ulje në detyrë ndaj të gjithë atyre që nuk e zbatojnë aktin e që janë përgjegjës për zbatimin e tij, qofshin inspektor të inspektoriatit të mjedisit të shëndetit publik apo të policisë së shtetit. Duke e prezantuar aktin normativ në mbledhjen e qeverisë, kryeministri Sali Berisha tha se hartimi i tij erdhi si domosdoshmëri etike për ndërhyrjen e organeve të zbatimit të ligjit për t'i dhënë zgjidhje këtij problemi shqetësues për qytetarët. Gjatë vizitës që po kryen në Sloveni, kryeministri i vendit, zoti Sali Berisha, në interes të gazetarëve lidhur me imunitetin, duke pasur parasysh që parlamenti nisi sot sesionin e ri parlamentar, u shpreh se heqja e imunitetit nuk bëhet përfituar kapital politik, ndërsa pavarësisht rrugës që do ndicet, nisma do të miratohet një ditë në parlament. Kryeministri Berisha ka deklaruar se heqja e imunitetit nuk bëhet për të fituar kapital politik, por është një çështje madhore. E pyetur nga mediat në konferencën e përbashkët për shtyp me homologun sloven, Janez Janca, se nëse ka një ofertë për opozitën për te kalimin e situatës, Berisha theksoi se me rëndësi nuk janë rrugët për heqja e imunitetit. Ne kemi vendosur të drejtohemi popullit për referendum. Dhe absolutisht, opcioni referendumit mbetet në këmb dhe operativ, që në momentin që parlamenti nuk do të votoj heqjen e tij.
Ndërsa kryeministri sloven Janez Janca theksoi se Slovenia vlerëson proceset e reformave që janë realizuar vitet e fundit në Shqipëri. Bëhet fjalë për kërkesat të cilat BE i ka përcaktuar, jo vetëm qarshi Shqipërisë, por për çdo vend që synon ti për shkëngjitjet BE-s për të realizuar standardet evropiane. Edhe kur kemi të bëjmë me heqjen e imunitetit, po ashtu, kjo është një gjë që duhet të respektohet, sepse në kuptimin evropian, kjo nuk mund dhe nuk duhet të jetë një matje forcës mes majorancës dhe opozitës, por duhet të jetë një bashkëpunimi të gjitha forcave politike që ky hap të arrit sa më parë. Kryeministri Berisha vlerësoi rolin dhe kontributin shumë pozitiv të Slovenisë në Ballkan, në veçantinë në mbështetjen e vazhdueshme ndaj Republikës së Kosovës. Në mbarvendin vatrat e zjarreve vijojnë të paraqesin probleme, ndërsa në Korçë dhe në Dajt, forcat armatosura vijojnë betejën për shuarjen e tyre. Në qarkun e Korçës është kërkuar edhe ndërhyrje nga ajri. Rreth 22 vatra aktive zjarri rezultojnë në të gjithë vendin sipas Ministrisë së Brendshme Mbrëmjen e Djeshme, por sot në mëngjes raportohet për një vatër të re zjarri mbi qytetin e Bulqizës. Zjarfiksit nuk kanë mbërritur ende në vendngjarje, ndërkohë që nuk dihet nëse bëhet fjalë për një zjarr të qëllimshëm, siç kanë rezultuar shumica e zjarreve në qarkun e Dibrës. Ndërkohë që drejtoria e pyjore në Korçë njofton për një përmirësim të situatës së krijuar nga zjarret. Zjarret sipas këtij institucioni janë nën kontroll pasi ka nisur dhe ndërhyrja nga ajri e helikopterit turk bashkë me trupat që gjenden në teren, do të vazhdojnë operacionet. Ndërkohë ende në disa qarqe ka vatra zjarri problematike. Në qarkun e Biratit ka një vatër zjarri, Dibër ka 5 vatra zjarri aktive, Korçë një vatër zjarri aktive, atë në parkun kombëtar të Bozdovecit, i cili edhe gjatë ditës së sotme ka qenë shumë aktiv. Kukës ka 2 vatra zjarri aktive. Në qarkun e Tiranës ka një vatër zjarri aktive, në malin e Dajtit. Në Shkodër ka aktive 8 vatra zjarri, në qarkun e Lezhës ka aktive 3 vatra zjarri e në Vlorë ka një vatër aktive zjarri. Ministri i Brendshëm Flamur Noka bëri një panoramë të situatës së zjarreve në vend, duke informuar se problematike paraqiten vetëm disa zona, por jo i gjithë vendi. Lidhur me qëndrimet e Partisë Socialiste në raport me zjarret, Noka tha se Edi Rama duhet të ndryshoj strategjinë e bërjes politikës, pasi tha se nuk ndërtohet strategjia politike mbi fatkeqësitë në zonat e caktuara, duke mbjell korbezi. Situata nga zjarret në vend është problematike, por jo alarmante, kështu është shprehur ministri i Brendshëm Flamur Noka. Në një prononcim për mediat në lidhje me situatën në disa zona të vendit, Noka theksoi se është shuar pjesa dërmuese e zjarreve në vend pas një reagimi të menjëhershëm. Ministri i Brendshëm i është përgjigjur akuzave të një ditë më parë të kreut të Partisë Socialiste Edi Rama duke u shprehur se opozita nuk mund të dalë me shifra të prodhuara nga Selia Roz pasi krimi nuk ka ngjyrim politik. Përpara se ai të ngrohet në zjarr dhe të fërkojë duart me zjarret që ndodhin, duhet pikë së pari, e kemi thënë dhe përsisim, duhet pikë së pari të dënoj zjarvonjet, të bëj thirrje të gjithë shoqërisë shqiptare që të bëjnë maksimumin për të kontribuar, të bëj thirrje deputetëve dhe njerëzve të tij që të kontribuojnë maksimalisht për të parandaluar dhe për të bashkëpunuar me forcat e policisë, forcat e emergjencave civile dhe forcat e ushtrisë, për të reaguar në kohë, të bëj thirrje institucioneve të drejtësisë që të ketë dënim maksimal për të gjithë zjarrvonësit. Zoti Rama duhet të ketë pak konsiderat dhe respekt për të gjithë ata që ndryshe nga Zoti Rama dhe deputeti që dalin para mediave të nxirr ngjyrë çokollat nga plazhi dhe qefet që kanë bërë, duhet të ketë respekt për të gjithë ata të cilët janë të nxirr dhe të sterrosur, por nga flakët, nga betejë me flakët, nga betejë me tymin dhe nga lufta që bëjnë në shërbim të komunitetit dhe qytetarëve për të ruajtur pasuritë e tyre. Gjithashtu, Noka ka falendëruar dhe forcat e ushtrisë, policisë, emergjencave dhe banorët e zonave të prekura nga zjarret për gatishmërinë e treguar për shuarjen e flakëve. Ndërkaq ka ardhur me një herë reagimi Partisë Socialiste nëpërmjet deputetit të saj Zotit Sajmir Tahiri në kundërpërgjigje të ministrit Noka. Tahiri deklaroi se vetmja logjike e këtij pushteti është të fajsoj opozitën. Sa po dëgjuam ministrin e Brendshëm që na tha se zjarret nuk janë problem, se krimi dhe kriminalet nuk janë problem, se vetëm opozita është problemi. Gati sa nuk na tha se zjarret i ndez opozita dhe se krimin e bën opozita. Dhe natyrisht mund ta thoshte me logjikën e tij anadollake. Sepse vetëm ja logjikë dhe arsye që i ka mbetur këtij pushteti matrapazësh dhe të paaftësh është fajsojnë opozitën për gjithçka.
E falenderojmë ministrin që na bën thirrje solidariteti, por i kujtojmë që deri më sot kryeministri i tij, kryeministri i vendit nuk ka thënë ende një fjalë për të gjitha hektarët e pyjeve që sot digjen dhe për pasurinë që shkrumbrohet, siç s'ka thënë një fjalë për të 158 qytetarët që kanë humbur jetën në rrugëve të Shqipërisë, apo për 222 qytetarët e tjerë që janë plagosur e gjymtuar përjetësisht. Kryeministri deri më sot nuk ka folur as për zjarret, deri më sot nuk ka folur as për krimin dhe kriminalët. Dhe shqiptarët kanë sy të shohin pasurinë që digjet, siç kanë vesh të dëgjojnë për krimin që sot kanë nënshtruar qytetarët dhe shoqërinë. Siç kanë mend të kuptojnë se fajin për këtë nuk e ka opozita, por e ka qeveria e Sali Berishës që u bë tashmë thuajse 8 vjet që është në pushtet. Ndaj, i rikujtojmë dhe i premtojmë kësaj qeverie. Se po, opozita do luftoj dhe do mund krimin dhe kriminelet pas 10 muajsh kur të vinë pushtet. Der atëherë, do luftojmë dhe do mundim këtë qeveri të kapur deri në fyt nga krimi dhe kriminelet. Bluzat e bardha, që për i datës 15 korrik do marri në më tepër para. Drejtoresha i SKSH Selvana Hana në një konferencë për shtyp deklaroi se rritja e rrogave të personelit të shëndetësor do të jetë nga 2 deri në 5%. Rritja më lartë është parashikuar për mjekët, të cilët të mbulojnë zonat qendrore. Rreth 9300 punonjës të kujdesit shëndetësor parësor përfitojnë rritje të pagave sipas kategorive, njoftoi Instituti i Sigurimeve të Kujdesit Shëndetësor. Kjo rritje që nis nga 15 korriku ka efekt financiar prej 61.6 milion lek. Bordi i SKSH-s ka vendosur sot në vazhdimësi të vendimit të Këshillit të Ministrave të rrisë pagat e stafit mjekësor të parësorit të qendrave shëndetësore nga 2 deri në 5%. Më konkretisht, janë rritur pagat deri në 5% pagat e stafit të qendrave shëndetësore të qyteteve, të cilat kanë pasur dhe ngarkesën më të madhe të punës, duke mbushtuar kështu diferencën e pagave midis pagave të personelit mjekësor të qytetit me ato të zonave të largëta, të cilat janë në fakt shumë të larta, arrin deri në 83.000 lek të reja. Hana sqaroi se rritja më e lartë është parashikuar për mjekët të cilët mbulojnë zonat qendrore. Thuajse të gjithë pacientët që kërkojnë ndihmë mjekësore në qendrat spitalore shtetërore udhëzohen dhe shpesh detyrohen nga mjekët të blejnë medikamentet në farmacitë që mjekët bashkëpunojnë për interesat të tyre. Ky shqetësim i vënë edinit e urdhrit të mjekut kërkon zgjidhje edhe me ndërhyrje në Ministrisë së Shëndetësisë. Lidhja mes farmacistëve dhe mjekëve që detyrojnë pacientët të blejnë barna në farmacitë që u intereson atyre vijon të mbetet problem. Konstatimi vjen nga presidenti urdhërit të farmacistit i cili pohon që ky abuzim dëmton tregun e lirë dhe të ndershëm. Sipas tij duhet të ketë një bashkëpunim mes tyre, urdhërit të mjekut dhe Ministrisë së Shëndetësisë për parandalimin e këtij fenomeni. Ka një fenomen të lidhjes mjek-farmacist. Ajo që shqetëson sot janë lidhjet e paligjshme midis mjekëve dhe farmacistëve. Ky është një fenomen i cili na i sjellin ne gjatë mbikëqyrjes profesionale e kolegëve të nderuar, të cilët thonë që te X farmaci komunikon me mjekët duhet një bashkëpunim me gjithë institucioneve që kanë kontroll mbi shërbimin farmaceutik për të realizuar atë. Një problem, një fenomen tjetër që ekziston si fenomen, ai ka përforcuar shoqata e konsumatorëve shqiptare, e cila ka sjell tek ne të njëjtin shqetësim për lidhjet midis mjekëve dhe farmacistëve në dëm të shëndetit pacientit. Sot duke u liberalizuar shërbimin farmaceutik, tregu farmaceutik, një pjesë mjekësh kanë hapur farmaci. Madje ata janë punojnë dhe në qendrat e tyre shëndetësore dhe kanë farmacinë e tyre dhe sigurisht që i dërgojnë tek ata. Pra, duhet kjo për që ekziston si fenomen tashmë nuk ka absolutisht asnjë diskutim, por për ta minimizuar ose për ta frenuar këtë fenomen duhet një bashkëpunim. Si rjedhoje këtij fenomeni, urdhri i farmacistit i ka dërguar Ministrisë së Shëndetësisë një informacion ku kërkon që të merren masa penalizuese për çdo subjekt që shkel ligjin. Në kushtet e krizës ekonomike, institucionet financiare botërore për antikorrupsion ngrenë alarmin për kthimin e Greqisë në një vend të pastrimit të parave. Greqia është vendi më i korruptuar në Bashkimin Evropian dhe i dyti pas Meksikës ndër vendet e Organizatës për Bashkëpunim Ekonomik dhe Zhvillim.
Kjo është deklarata shokuese e presidentit të integritetit global financiar, Raymond Becker, i cili ju referohet miliardave të palishme që gjymëzuan ekonomin greke. Në një intervist në revistën prestigjose Gjermane Der Spiegel, Zoti Becker thekson se vetëm gjatë viteve 2003-2011, nga Greqia dolën 261 miliard dolar amerikan, ose 207 miliard euro të palishme. Si pas ti, parat janë përfituar nga aktivitetet kriminale, korrupsioni dhe evazioni fiskal. Kjo humbje është e madhe për një ekonomi të vogël. I pyetur nëse Greqia është vendi më i korruptuar në Evropë, Zoti Becker komentoi se shifrat tregojnë se qeveria greke nuk e ka nën kontroll rrjedhën e parave të paligjshme. Ai sqaron se para krizës Greqia kishte qenë e dyta ekonomi më e madhe informale e 25 vendeve të anketuara nga Organizata për Bashkëpunim Ekonomik dhe Zhvillim, ndërkohë që vetëm Meksika ishte në një pozitë më të keqe. Në fund, Raymond Becker thekson se një situatë ngjashme është edhe në vende të tjera të krizës, si Italia, Portugalia apo Spanja. Në Siri u vran të paktën 1600 persona vetëm gjatë javës së kaluar. Fondacioni Kombeve të Bashkuara, UNICEF, jep shifra trondice. Ndërkohë një ditë më parë të paktën 35 persona, shumë prej të cilëve të afërm të së njëjtës së familje, janë vrarë gjatë një ekzekutimi të ndërmarrë nga forcat e regjimit sirian në provincën Hamas. Fondacioni i Kombeve të Bashkuara, UNICEF, jep shifra trondice ku deklaron se javën e kaluar në Siri u vran të paktën 1600 persona. Duke e cilësuar si javën më të përgjakshme që nga shpërthimi i trazirave kundur presidentit Bashar al-Assad në marsin e vitit 2011, zëdhënësi UNICEF-it Patrick McCornick nuk ka dhënë detaje si si ka rritur deri në këto shifra. Megjithatë, ka patur disa raporte nga aktivistët dhe dëshmimtarët për civil të vrarë nga sunet në zonat e banuara. Ndërkohë, në një ditë më parë, të paktën 35 persona, shumë prej të cilëve të afërm të së njëjtës familje, janë vrarë gjatë një ekzekutimi të ndërmarrë nga forcat e regjimit sirian në provincën e Hamasit. Gjithçka nisi nga bombardimet në fshatin e Alfan al-Shamali, në një nga provincat më të përgjakura gjatë muajve të fundit, që kur konflikti sirian ka nisur. Lajmin e bëri të ditur Komiteti i Koordinimit Lokal, sipas të cilit viktimat vetëm gjatë ditës së dielën mbyllën me 67 vrasje në të gjithë vendin. Lufta civile ka marrë kthesë të madhe në muajin gusht, kur forcat e Asadit kanë nisur të përdorin fuqinë ajrore për të shtypur revoltën. Luftimet po ashtu kanë prekur qytetin më të madh të Sirisë, Alepon, i cili deri së voni ka qenë relativisht i qetë. Gjykata në Afrikën e Jugut do të liroj 270 minatorë të cilët akuzoheshin për vrasin e 34 kolegëve të tyre. Lirimi tyre erdhi pas publikimit të një video në të cilën shihet qartë se kishte qenë policia ajo që kishte ekzekutuar minatorët të cilët protestonin prej javësh. Gjykata në Afrikën e Jugut do të liroj 270 minatorë të cilët akuzoheshin për vrasjen e 34 kolegëve të tyre. Lirimi tyre erdhi pas publikimit të një videoje në të cilën shihej qartë se kishte qenë policia ajo që kishte ekzekutuar minatorët të cilët protestonin prej disa javësh. Gjatë ditës së hënë do të lirohen 100 minatorë, ndërsa të tjerët do të lirohen të enjtën. Po ashtu, pritet të nisin edhe bisedimet për t'i dhënë fund grevës që shkaktoi 34 viktima në minierën e platinit në Marikana. Policia thotë se nisën të qëllonin në drejtim të minatorëve për t'u vendbrojtur pasi kërcënoheshin nga një grup i armatosur me hanxhar. Minatorët hynë në grevë sepse kërkonin rritje të pagës dhe njohje në një organizatë të re që do të mbronte të drejtat e tyre. Miniera Prone Lon Min ka qenë në një qendër të një mosmarrveshjeje të dhunshme mbi pagat, e nxitur edhe nga tensionet mes dy sindikatave rivale, Bashkimi Kombëtar i Minatorëve dhe Sindikata e Re e Minatorëve dhe Ndërtimit, që përfaqëson minatorët. Kjo e fundit ka kërkuar një rritje në pagë prej 1500 dollarësh në muaj, çka besohet ketë shkaktuar grevën e më pas protestat e dhunshme. Këtu kemi përfunduar edicionin qendror informativ, ndërkohë ju kujtoj që transmetimet tona do mund t'i ndiqni live në websajtin tonë internet channelviz1.al. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashmirëpafshim.